Me mendoj se Kosova me gjithse ka dhimbje të ma, edhe ka vërtet shumë vujtje të luftës, të kohës shtirë, prap e gjenë forcen me jetës për para, ashtu si tha dhe kryetari, e qitecim drejtë Evropës, drejtë NATO-s, drejtë misis me Ameriken, pra botës përëndimore, këto dytë jemi në pritje të lajmit mirë dhe nga Parlamenti Evropian për liberalizimin e vizave.